Do befasoheni me atë që ndodh nëse vendosni limon në themra. Ky frut çudibërës mund të quhet pa frikë si mbreti i agrumeve dhe gjen përdorime të jashtëzakonshme në kuzhinë dhe jo vetëm. Limoni jep një shije freskuese në sallata, qëndron shumë i mirë i shoqëruar me peshkun ose mishin, si dhe u jep shije të veçantë ëmbëlsirave. Përmbajtja e lartë e vitaminës C dhe antioksidantëve e shndërron limonin në një përbërës të rëndësishëm që nuk duhet të mungojë në ritualin tuaj të bukurisë, sidomos në maskat që eliminon pikat e zeza dhe njollat kafe në lëkurë. Por e rëndësishme gjithashtu është edhe aplikimi i recetave në trajtimin e celulitit, gjithashtu edhe në problemin e themrave tuaja. Nëse vendosni limon në themrat e këmbëve do ta keni më të lehtë të përmirësoni shëndetin e tyre dhe gjithashtu të mbani larg edhe komplikacionet e njëpasnjëshme. Nëse doni të përmirësoni shëndetin e këmbëve dhe të largoni plasaritet, atëherë përdorni edhe këtë produkt fantastik.